Një ditë pasi guvernatori Fullani tha se Shqipëria duhet të bëjë kujdes për fazën e dytë të krizës globale, kryeshtari i kryeministrit për ekonominë dhe financat Petraq Milo thos se qeveria me politikat e ndërmarra po e nxit kreditimin e ekonomisë. Nëse nuk ka pasur të parë, nuk ka pse të ketë dytë. Sistemi jonë bankar është sistem shumë likuid dhe nuk krijoi absolutisht fare probleme në pikpamjen e mundësisë së dhënies kredisë, kuptohet që nuk ka pse të ndodhi shqetësime në fazat e tjera. Masat që janë marrë, qoftë nga politika qeverisë, qoftë nga politikat monetare, kanë shkuar më shumë në forcim të mundësisë së dhënies së kredive. Nuk ka një ngërç në dhënien e kredisë, përkundërzi, kredia është rritur siç e theksova. Në lidhje me ecurinë e eksporteve, Milo thotë se përveç kreditimit të këtij sektori, po punohet fort për rimbursimin e menjëhershëm të TVSH-s. Ndërkaj, sipas këshilltarit të kryeministrit, koncesionet kryesisht në energjetik, që ka aprovuar qeveria vitin e fundit me vlerë për rreth 3 miliardë eurosh, janë një garanci më shumë për nxitjen e investimeve dhe të eksporteve.